stopam e mahnitës është faqen vende më të bukur në Tokë, siç nuk i keni parë kur. Instagram ju ka ofruar përdorësve mundësi për të vizituar peisazhin më befasoshe në botë duke përdorë asgjë më shumë përveç se Google Earth dhe aplikacionit për redaktim të imazheve Snapseed. Snapseed është një aplikacion për redaktimin e fotografive të prodhuar nga Nik Software që mundëson përdorësve të përmirësojnë fotografive dhe aplikojnë filtra digjital. Software i zgjuar i manipulimit të imazheve sotëron plot 29 filtra duke përfshirë shërimin, fuqin, strukturën, HDR-ën, perspektivën dhe më shumë të tjerë.